Era fryn nga dal, sill një freski. Thot, bëhu gati, po vjen një mysafir i ri. Zemra që ka vdekur, është koha ta ngjall. Mëkatet e bëra, kush do t'i fal? Po vjen mysafiri, e po e pres me mall. Nuk i dihet nesër, ndoshta nuk jam gjallë. Vjen drita ujnore dhe shpirtin ma freskon. Si valet e detit mëkatet i trazon. Kush mund të më fal pos teje o madhëri? Vetëm ti mund ta duash robin më shumë se nëna e tij. Erdha pran teje, me zemër të thyer, me halle dhe dhimbje që kjo botë më ka mbërthyer. Mëkatet më rënduan, shpirti po më djeg. Kam nevoj për falje, si peshku për det. Kam nevoj për ty o krijuesi i gjithësisë. E kush s'kërkon nga ti është privuar për lumturisë. Jam bërë si udhëtari në shkret tir, që përveç ujit, gjë tjetër s'kërkon. Vetëm emri Rahman, këto plak i shëron. Jam bërë varë kujtimesh me vese të këqia. Sikur këto val, po i kën rinia. Koha po hargjohet, gjë me vete s'mar. Kush pos emri tënd në mëshirë më mban. Me këtë laps dhe letër, me dhëmpshuri po shkruaj. Me lotët e mallit vargje po gatuaj. Po shkruaj për ty. Dëgjova se po vjen, e zemrën e gjunaqarit gjumi nuk po e zen. Dëgjova se je afër, o mysafiri kërkuar. Me lotët e mallit kam për të përqafuar. Eja sa më shpejt, se gjunahe kam. E përmes teje mëkatet më falen, se ai është Rahman. E ndaloj ushqimin se bëj një jetë për ty. Për çdo plagë që marr, është emri Shafi. E ndalojm haramin se mjaft më katuam. Shpresa për ringjallje është duke gufuar. Çdo gjë që e humbëm, tani do të kompenzohet. Dashuria e humbur, me falje shërohet. Erdhi ai që çdo vit në zemrat roket. Zemrat e vdekur ato ngjallen për jetë. Më pyetën si je, u thash se jam mirë. Edhe pse fjala mirë, s'ma shuan do të dëshirën. Se zemra ime mban atë që s'pranuan ta mbajnë as qiejt, as toka me malet. Nga të gjitha krijesat, mendje madhu bëra, se jam i përbër nga ujë dhe balta. Mund të më thrasin me të gjithë emrat, sepse jam i pa emër. Përveç dashurisë tënde kush s'ma hap të zemër. Të biesh në dashuri 5 herë në ditë, të shkosh në muaj të mjaltit çdo vit, ta fillosh ditën me falënderim dhe ta mbarosh me mëshirë. Nuk ke si të jesh ndryshe, veç mirë.